Uh, sa marova palestrën, erdha tek uh, Mr. Chef, që të haj shëndetshëm. Po pres edhe mikun tim, e dini juve. Kush është miku jot? Miri Westside-ave, Miri dhe vetëm Miri. Dhe na solli këtu te Mr. Chef. Po. Çfarë do ham? Unë do haj shumë protein. Ti do hash protein se ti ke qenë palestër. Po, pul me pilaf. Për shembull, dhe fileto? Me fileto Po pra, fileto. Bukur, pas ka dhe përshesh. Kisha dhe përshesh aty, jam e intriguar ke përsheshi. Do e tregosh përshesh? Ka ta kthejmë shumë, si kthehet kjo? Ja, më marr, e merr kështu ti këtë. Sa Edhe bukur. pak? Opa. Okej. Op. Po ti çfarë do hash ti? Unë hëngra shparë. Hëngra shparë? Po, po. Mirë. Unë ti po prisja. Ma bëjnë një pul me pilaf. Pul me pilaf, me fileto pula. Po, fileto. Fileto. Po, po. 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 Se te Mr. Chef, hahet super. Hahet edhe Healthy. Healthy dhe për palestër, po edhe për shesh. Për shembull, unë për shesh hëngra. Ti ke ngrënë për palestër. Po, unë kam ngrënë për palestër. Mhm. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë, jemi shumë të mirë. Dhe tani po ikim drejt kasës. E se mos Drejt mendoni, pagesës. mos mendoni që e kena bë për reklam. Ja, E marrë. paguaj me Apple Pay. Po, ku kemi dhe nevojë ne? është shumë lirë dhe Edhe shumë mirë. Po, Edhe sigur. Shifemi të dielën në Shizon Top. Shizon Top.